Nga 24.000 dozat të vaksinave kundër koronavirusi që erdhën në Kosovë, 980 u ndan për Gjilanin që u destinuan për vaksinimin e personelit shëndetësor dhe një pjesë prej tyre për të moshuarit mbi 80 vjeç. I pari nga personeli shëndetësor u vaksinua doktori Ushin Ismaili, tashmë ushtrues detyre i drejtorit të përgjithshëm të spitalit, gjersa edhe rekomandoi për vaksinim në mbrojtje ndaj virusit. Por e vërteta është se deri më tani jo të gjithë punëtorët shëndetësor janë vaksinuar dhe nën kryetari i Gjilanit Arber Ismaili thekson se nuk ka arsye specifike. Jem në kontakt, nuk janë arsye, derisa nuk është e obligueshme si vaksin, është vullnetare se cilit individ a don të ma vaksinën a jo. Nuk e di, nuk muj me paragjyku, sepse është qashe individuale që vete kam vlerësu që nuk ka nevoj me ma. Se jo të gjithë janë vaksinuar me vaksinën imunizuese të kompanisë AstraZeneca e konfirmon edhe doktori nga qendra e vaksionimit Ismet Uruqi. Megjithatë ai thekson se deri më tani janë vaksinuar 350 punëtorë shëndetësor të gjitha niveleve, gjersa tregon arsye që mund të ketë ndikuar që Mandelbardhët të mos e marrin këtë vaksinë. Vaksinat dihet se kanë shpëtuar njerëzimin. Roli i vaksinave dihet. Jon një pjesë ka marrë në kokë. Një pjesë e punëtorëve shëndetësor, një pjesë është, një pjesë e madhe punëtorëve spitalit janë duke punuar me COVID, me pacientet me COVID, janë në kontakt, disa janë, duhet të kaloj 3 muaj, është një loj instruksioni që minimumi 3 muaj, prej smundjes kaluar, disa kanë antitrupa, dhe më thonë, kjo është arsyeja pse nuk është mirë, po prapë është interesimi në nivel të Kosovës është i mirë. Në komunën e Gjilanit janë 913 punëtorë shëndetësor në tërsi, 325 punëtorë në kujdesin parësor me stafin mbështetës dhe 588 në spitalin e përgjithshëm të Gjilanit. Kujtojmë se faza e parë e vaksionimit përfshin grupet me rrezik të lartë e që përbëhet nga punëtorët shëndetësor edhe të moshuarit e grup moshave 80+. Numri përgjithshëm i këtij grupi llogaritet të jetë 54.000 persona apo 3% e popullsisë së përgjithshme të Kosovës. Ndryshe Kosova pritet të sigurojë edhe mbi 100.000 vaksina kundër koronavirusit të llojit Pfizer, BioNTech dhe kjo u bë ditur nga programi COVAX i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, i cili të hënën publikoi një listë me 146 vende të botës ku ka shpërndarje dhe pritet të shpërndahet vaksina kundër koronavirusit. Në këtë listë bëhet e ditur se në rundin e tretë të shpërndarjes nga COVAX, i cili përfshin periudhën prill-qershor 2021, Kosova do të sigurojë 100.620 doza të vaksinës.